Okej. Mirë, kalojmë në një grup me fotografi të tjera. Po. Jo të sportit. Këto e kom quajtur në njerëz të paharrum, që s'harrohen kur. Çfarë kujtimesh kemi këta, për, si cilin për këtyre? Për shembull, jam me babain aty, po është mbreti im, njëri shumë serios, njëri shumë i fjalës, që na kalon shumë fjalë, shumë amanete mas, edhe për mua është i paharrum, i veçantë. Pastaj po dalë të presidenti Rugova, një person të cilin kemi respekt gjithë shqiptar, pavarësisht bindjeve politike, çfarë i kemi, edhe kom pas ndjerin dhe knatësin, ne ja knu këtu, këngën rral kam pak së bukurie. Edhe okay. Ishim ne të këtu me një, ka qenë të bim promovu si fushatës gjithore, nuk e din cilin vit, edhe u afrova për shëndetje, tha dzenë, tha ka mundësi me maknu këngën rral kam pak, pa tjetër, ta shme knatësi. Atër është që edhe kemi knu bashkë. Aty kemi knu edhe këngën kur ka ra kushtrimin Kosovë, edhe mas një kohë e ka thirë Astrit Araqinë dhe i ka thonë që qatë kongë me ma bo, thuj Xenit, se është një ndërkongët dhe në që është këndu për periudën ma periud patriotike të popullit shqiptarë. Dhe duhet a marrë dhe të, do të bëjë si hymn. Edhe ne kemi bon në kaset dhe ja kemi dërgu presidentit. Po atër rrjedhen situatat e ndërkomtartë dhe hymni jo në është realizu ndryshe. Njerë që s'arron kur, një Xhmije Pagarusha, një Duart Rukitje. Një zha që nuk përsëritet. Jo vetëm Kosovë, po në barë trojët shqiptare, edhe mendoj që edhe ma largë, një zha i pa përsëritëshëm me një diapazon papan, me një lullet papane që e ka qenis kongën me zhanën e saj. Pastaj këtu janë Bacaj Smet, po shifni zonja në Gjmije, zonja Leze Qena, zonja Liliana Qavoli, dhe ajo aty është, nëse zgavoj, është mbesa e zonjes në Gjmije Pagarusha. Këtu jemi në restorant Dora, ka qenë mrami artistike. Edhe këtu janë ndatë disa shpërblime, unë e kom kënu më orkestrën ti imat, na? Atër është bashkan gjitë edhe Bacaj Smet, pastaj kanë qenë aty, nëse zgavoj, Riza Bityqi, Nysreti, shumë emna të tjerë, një mbrami e veçantë, i kom zgjedhë këto si njerës që nuk harrohen kur. Jo vishtë unë, po përveç për indje tim, këta tjerë të jënë që si harrën mbarkumbi shqiptarë. Faleminderit shumë. Mirë, histori interesante me se cilën prej fotografive, pa jo që po mbërë për shtypje është se unë po e shoh presidentin apo ish presidentin Rugova duke kënduar, nuk e kam pa ndër një herë. Është e qëdishme kush e ka pa, tu e njoftë si njëri serios, ma të tërheku në qështë e kemi njoftë se dhe fjalimet kër i ka bo, e dim që i ka bo si ma indrojtën, si ma e kemi njoftë si, e ki parasysh, njëri shumë qëtë, po me kënu, me mu ka kënu këtë kanë. Edhe e kishë dashtë rallë kanë pak së bukurie. Edhe kemi kalu një ditë bukur, për mu është knetësi shumë e madhe, edhe ndërë që kom pasë rastin me kënumete, me ju afrë,